Pastor,
Allahi ta kemë përshë me një mësi. Të vishësh bukur, të dukësh bukur, prezentuash bukur, I pastër, I rëgulluar, para njerëzë, para gjëbotit, para kotër, para nëzënzëve, para mësusit. Ta kjo kemë përshë me një mësi. Ta sepse Allahu ta është I pastër dhe e dëmë të pastër. Allah është I pastër, o njëtë, e Allah e të pastërtim. Pastaj, kur flasmi për pastërtim, ne e më shumë I kushtojmë psihologjëllorë, kur flasmi për pastërtim, flasmi për pastërtim e zemës, flasmi për pastërtim e shpirtit, flasmi për pastërtim e mendjes. Këtu janë elementi kyqe që njeri ju dhe të pipozë. Dhe këtë këshilë, Kjo është këshim e arë, kjo është këshim kuranore, jo se e të nuk. Pse? Sepse njeriu duhet të pastrojë zemrën e tina. Duhet me pastru zemrën e ti, prej smirës, selikës, inotit, këqia, që grumbullon njeriu në zemrën e tina. A dhe duhet me pastru zemrën e tina. Duhet me pastru shpirtin e tina. Dhe mbi gjitha duhet me pastru mendjen e tina. Sepse njëri ju kërëkom mendjen e pastër, I përcepton gjëra bukur dhe mirë. Pastaj, zemra pastër, shpirti pastër, mendja pastër, reflektën shumë bukur të njerëzve. E mirë po, gjithsesi, se përveç zemrës, shpirtit, mendjes, që duhet njëri ju të kushtoj të jetën, duhet t'ja kushtoj të jetën në pasë të tërtis se trupin, dukjes, shtëpis, vendet, ku jetën dhe punën. Për këtë arsye, pastërtia është kusht I besimit. Apo, kemi thonë, është gjysma e imanit në Allah në gjërëshma, gjysma e besimit në sotë në gjërëshma. E shumë që marë, na përbim gjami pastërtia. Dikush gostë për të thonë pastrimin e këtë trupit, e në gjëmonë përse se qëtë pastrimi I krejtë, sepse është se në të ratitë e një mamet për e islam që kur vinë ditën e gjëmonë gjami, kemi të pastrimi komplet. Por, kur vinë për në mozë e për këtë tjera, ndështë të mërë më abdes, e la është pastrim. Në mozë, ti pasë me hinë namaz, e bërë një pastrim të trupit të. Pasta, kur hinë namaz, e bërë një pastrim të shpirtit tënë. Dhe kur ndonësh dhe me ndonë për krijimet madhështore të Zotit, e bërë një pastrim të mendjes tënë. Për arsye se tu, se asë gjithë të shkruat në këtë një, ai që e meriton të adhurat është I madhe, Zotë dhe la, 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 dhe kjo është pastërtia e mendjes. Pastaj, neve si muslimanë, Pes kur namaz në ditë, pes herë pastruemi pjesë e trupit të cilat janë për të pastruar dhe për të marrë abdest. Për shkak se pluhni frekuentohet më shumë ti trup. Dhe feja islame I ka kushturën dhe zi të jashtë dhe kam që pastërtisë. A mirë po, nga fëmë të marrë me abdest pastruemi, falemi dhe të pastruemi të kimale sa që në shamë, Ka thonë edhe vendin të cilën pastruani të tjeti pastër, ku falin të tjeti pastër. Njëherë, një betio në alarë, pa orë asë njëherë në gjami, e vjen në gjami të pejgambera në istirat dhe istirat, dhe duke u forër pejgambera sërë në gjemon, aj e krymë nevojë në gjami. I patitur, I patukuar, ku të dimni, dhe sahat njështë dojtë sa rrëhën dhe nga mira sa më zakë dherë dhe ta sëmë të diskutej me të ta pëse e krymë të nevojë në gjami ta e thëta se gjamija ta në kosh me e krymë nevojë gjamija ta duhet jetë e pastër gjamija është ta për të forër sepse atë që të kosh me mësishtë dhe në ku forësh dhe ma thëmë të jetë e pastër ta gjamija në kosh me e krymë nevojë dhe pasë e shkëtej për nga mira dhe isilat dhe sëra kë I qëri në ditë se qëka të bëjë, sepse nga të këtë nësa duke e mbytë. Ta, oj ma dhe zë,
ka shpëtër mund dhe Muhammed dhe asta tjetër. Muhammed ishte i burë. Muhammed atë thamë ishte shumë i burë, ishte shumë i dashë, edhe vrejtja që atërhet të njerëzë, edhe këshirën që atërhet të njerëzë, o atërhet të rëbëthi, me knatësi, me sinceritet që a i ka nërë, e jo me arrogantë. Pra ndaj kërdoj me e shumë t'i kanë, ka shiroj me rëbëthi. Sepse në që se kërdojme me këshiru, me rëbëthi, a i nuk e bërë në këshirën. Pastaj, pastërti tjetër që duhet të kushtojmë, e që ndështë të kushtë me ndërë, se për këtë nuk është fullë, e nga mira e sëratë në sëna më të fullë për një pastërti, është pastërtia e gojës. Thëtë për nga mira e sëra, sëherë ka arë me dhejë për Gjibril, me da që është podës, Gjibrili është me da që është podës. I ka ku shkodët dhe nga mërë, i ka ku mesaj që një nërë për nga mërë. Ma me kurani që pas bi, a jetë të kurani që nevi dhe nëzëjmë në masë dhe i thejmë në gjema, këtu a jetë në përmjet Allah që të shamë në përmjet me dhejë për Gjibril ka në artën për nga mërë, alesra. Kretë të anë ka përcijë dhe ka përcu që Gjibrili ma me të dhe i sëratë alesra. Dhe zëti ma mërë, alesra, sëherë që ka arë Gjibrili të konë, pra në ku shkodët, thë në ka thamë që të pastroj gruje. Dhe për nga mërë e sëmë e ka përdojnë një zvokën. Një zvokën është një drunë, që ndoshtë ati po shetin po t'i kushtjo, është një pjesë e drunë, është si brusha. Dhe për nga mërë e sëmë bashkë për njështë e ka përdojnë ato. Sahara është taku me Gjibrilin, në në Islam e ka përdojnë. Dhe të për nga mërë e sëmë, është shumë të të ka përdojnë një zvokën, takimit e mija në Gjibrilin, so që kom në ndrunë, thëtë se një zvoku, pasërtia atëmbe, do të buhet obligim, do të buhet farëpër për njerëzë. Dhe nga mërë e cëka, nuk e ka honër që i përë të dhe hudrën. Nuk e ka honër. Jo pëse jënë të qia, po përshka erës e tyre që pëshuji. Edhe për është pyjtë në thamë, unë nuk i ha ato, përshka ka thamë se unë janë. Po thuaj se tërë ditën, për çdo kohë, çdo kohë jam me njerëz. Dhe mund jem era që, dhe unë po të ha që jem për hudër, dhe unë jem era. Dhe për era sem, shqetsuhe njerëzit. Pra da i përbim gjami, për i regla gjamis, është që njeri jo të mos haj që jem apo hudër. Njeti kërë për në marë në gjami, mos një hapë. Pra ndryshën që se për ahon për që jem apo hudër, ka thot një nga mera e islam, a e mos falet në shtepin e ti e mos vjen gjami. Jo pëse nuk e dojnë atë njeri që ka hapë, po përshka mos me ju shqetsu njerëse. Përshka të i edhe së rrëm që e ka. Kështu e nga ka të njerë dhe nga mera e islam, e islam. Pra ndaj, pas për tia, kërkuhe për i besi islam. Të nga mera së ka thonë, në ditën e kiametit, unë e kam i dalu njerëse umetin të. Kemi umetën e Mosojt e Tisojt e kemi umetën për nga tërë dhe tjerë. Mi ka thonë, për nga meri umetën tërë, unë dhe dhe dhe.